Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit Malisheva, mirë se erdhe me Cilën Port. Sonte kemi të ftuar dy kandidate nga Partia Demokratike e Kosovës që konkurrojnë për ulse në kuvendin e Kosovës. Këto janë zonja Besa Ismaili, mirë se na erdhe në televizionin Malisheva. Mirë se gjeta, faleminderit shumë për ftesën. Profesoresha Eliza Hoxha, përshëndetje profesoresh, mirë se na erdhe. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesën. Neve do të na shoqërojnë edhe Qendrimi Muhameti, faleminderit Qendrimi Muhameti. Zonja Ismaili, si po shkon procesi zgjedhor? Duket mjaft dinamik për faktin që afatet kohore të shkurtra dhe duket një dinamizëm i mirë. Ashtu vlerësojmë edhe ne, në fakt të qenit në opozit, ne jemi ma shumë me elektoratin, me votuesit, me nevojët e qytetarve, por një kësisht edhe paralelisht kemi zhvillu një proces të mbrëmshëm të restrukturimit, të reformimit, të aderimeve të reja, të atyre personalitetit që kanë qenë rrëthë për qarkë Partisë Demokratike të Kosovës, për të cilët janë ndjerë më shumë të motivuar së kur që të kontribuojnë dhe t'jopin një kontribut tjetër. Dhe gjitha e kemi, faktikisht, jemi bërë një konglomerat i angazhimeve të shumëta. Kështu që kjo fushat zyrtarisht nga ka gjetur kogja të përgaditur. Mendoj që këto 10 ditë sa kanë betur, do t'jenë më shumë kurorëzimi gjithë punës që ne kemi bërë gjatë gjithë vitit. A mendoni që koha nga 6 vitit 2019 deri më tani ka qenë mjaftueshme për me reflektu Partia Demokratike e Kosovës brenda vetë vetës? Po mendoj që Partia Demokratike e Kosovës ka një konsistencë që nga fillet e veta të pas luftës. Mendoj që proceset e vlerësimeve, reflektimeve, lavdrimeve të shumëta për cilat ka pasur shumë arsye, por edhe të korrigjimeve kanë qenë procesi i pandalshëm, nuk është se ka filluar me 6 tetor, por me gjithatë konsideroj që këto zgjedhje, të cilat janë të jashtëzakonshme, të papritshme në një farë mënyre, na kanë gjetur më të përgatitur se kur. Gora zgjedhore është reflektim edhe përzgjedhje e kandidatëve, partive, subjekteve të ndryshme brenda procesit zgjedhor. Çka bën ndryshe gruan demokratike në subjektin e juaj dhe subjektin e juaj, Partinë Demokratike të Kosovës, nga subjektet e tjera? Po, unë kisha folë për të ndryshme njëherë, sa kisha folë për përmbajtjen që Partia Demokratike e Kosovës ka brenda vetë shpisë saj. Ka shumë gra të zonjat me profilet të ndryshme, të cilat kanë kontribuar ndër vite, dhe ka plot gra e vajza të reja që i bashkohen çdo ditë, sepse Partia Demokratike e Kosovës ka qenë tire hapur vazhdimisht për kuadro të reja nga cila do fushë. Dhe kjo është që më gëzën, dhe kjo është arsyeja pse jam aty edhe unë, besoj edhe Besa, sepse është një shtëpi që përçapon vlerat e ndryshme, dhe këto vlerat ndryshme ruhen si të tilla, por bashkëdyzohen dhe bëhen së bashku në proceset të caktuara pa tendencë për të unifikuar dhe njëjtësuar, por si copëza të rëndësishme në një mozaiku shumë gjyrësh, që është vetë Partia Demokratike e Kosovës, si parti e djathtë dhe konservatore me bazë familjare. Sa jemi ndryshe nga partitë e tjera, me të thonë drejtën, personalisht them që fokusi im është me punu me kapitalin njerëzor dhe me gratë e vajzat që janë brenda, dhe me qenë motiv për plot gra e vajzat tjera që të na bashkangjiten në këtë rrugëtim shumë gjyrësh, me shumë potencial, me shumë vizion dhe me shumë vullnet për ta parë shtetin e Kosovës çdo ditë më mirë dhe rolin e gruas në shoqëri çdo ditë më të përparuar. Vini nga një zonë urbane, nga qendra e Kosovës. Po ashtu Kosova është zonë elektorale. Edhe tani kur e kemi parasysh që kemi dy zonje të cilat kanë një reputacion mjaft të theksuar në të vendin, cila është kërkesa, cila është puna, cila është motivi që ju nxit juve që të depërtoni edhe në zonat më të thella të vendit tonë, të jepni një model, të jepni një shans ose motiv për gratë, për gjinin femërore në përgjithësi? Tani, kjo është një farë sfide e dyfisht, me thonë drejtën. E ka të mirën e vetë, duke që një zonë elektorale dhe ti ke mundësi me taku me që dashamir, aktivist, gra, vajza, djeme, bura, të cilët janë bashkangjitur dhe dëshirojnë që platformën e Partisë Demokratike të Kosovës ta qojnë për para, duke pasur motivacion dhe rolet ndryshme dhe modelet ndryshme mrenda vetë partisë. Por në anën tjetër,
ne, më thonë duke qenë pjesë kryeqendrës, e kemi shumë sfiduese edhe votën tonë si bazë, sepse kryeqyteti i përfaqëson barabarsisht të gjithë njësoj, ka njerëz nga vende të ndryshme që jetojnë aty dhe pavarësisht prej nga vijnë marrin vota aty. Dhe kjo pastaj e bën, domethënë shumë sfiduese, por edhe shumë interesante garën brenda vetë kryeqytetit. Një gjë e rëndësishme është që pavarësisht rrugtimeve tona edhe në zona të thella të vendbanimeve në për çdo cep të Kosovës, duhet ta kuptojmë që me trendet e zhvillimeve urbane kudo në botë, në statistikat globale thuhet që popullsia për shkak të nevojave, kërkesave, mënyrave të reja të jetesës, se formave të reja të komunikimit edhe të jetës, deri në vitin 2050 do të jetoj 80% e popullsisë botërore do të jetojë në qytete. Prandaj edhe fokusi ynë edhe si parti duhet të jetë për te zonave të tjera, duhet të jetë edhe në qytetet kryesore, sidomos në kryeqytetin e Kosovës, i cili çdo ditë më shumë rritet edhe si numër, por edhe si mundësi pune, realizimi ëndrash edhe përvojash edhe realizim i vetë personave në aspektin e punës, të karrierës e çka do të qoftë tjetër. Prandaj ky dualizëm që na jep ideja e sistemit të një zone elektorale është edhe pozitiv, po një të nkohë mund të jetë në i herë edhe ndëshkuës, sepse është e pa mundur në një periud të shkurtër si kjo, ne me pas mundësi me qene të gjitha zonat, mi prek të gjitha zonat, barabarsisht njësoj dhe t'jemi aty për njerëzit që dëshirojme në taku, se ne dëshirojme i taku, t'jemi barabarsisht njësoj. Në anën tjetër... Mund të me ta plesu dhe faktin që për para së të hymë në politikë, me që se më tëkë që pytja ishte... Edhe për rolin, po. Për rolin, ishte që sepse në politikë kemi hymë... Të bëragati. Të bëragati nga puna në teren edhe atë punë dekazhe në çdo cep të Kosovës. Edhe mendoj që do të plëtsohej aja që farë tha kolegja ime Eliza, që të qenët një zonë zgjedhore dhe të punosh me vitet të tëra nga sektorit civil me gjitha komunitetet e marginalizuara të Kosovës, sidomos jeshe pranishme në zonat rurale, dhe ta kesh gjithat bagazh që dokumenton përvoja, nevoja, kritika, perspektiva, dëshira dhe shpresa, tash në politikë është një platformë që unë e shokështu për veten, por edhe për Elizën dhe mund t'a plësoj tushtje, ku ne mundemi gjitha ato t'i përkthejmë në angazhim politik, për t'i adresuar më drejt dhe më mirë aty ku duhet e që ishte Kuvendi i Kosovës, dhe konsideroj që gjatë këti viti edhe kështu kemi bërë, sepse nuk ishte asnjë nga këto nevoja dhe asnjë nga këto grupe grashe, burrashe, e rini e Kosovës, interesi tyre apo shqisimi tyre i pa njohur për nje, të cilën nuk e kishin prekur konkretisht gjatë gjithë viteve tona të punës për para se të hynim në politikë, dhe konsideroj që ka qenë një ndihmës për mua, por edhe për kolegët e mia, sepse sahar që rasistët na vitin dhe në vëmendjen e dinim saksisht prej nga ka ardhë, si ka ardhë, dhe cila do të ishte zgjidhja më e mirë për to. Po, pajtohem po plotësisht, sepse në fakt edhe kjo është një farë aspekti dual, sepse ka rrugë, dy rrugë që mund të jenë paralele për aspektin e modeleve dhe përfaqësimeve politike, që njerëzit e ndryshëm, në këtë rast vajzat e gratë mund t'i kenë, në këtë rast unë dhe Besa kemi qenë persona aktiv në jetën civile dhe kemi ndërtu një profil tonin edhe profesional, por edhe të aktivizmit qytetar dhe të përgjithsisë qytetare, ka shi fenomeneve të ndryshme me vullnetin tonë të mirë, bazuar edhe në punë të ndryshme që i kemi bo, po atë aktivizme kemi shtri mësë shumë t'i bazu në vullnetin e mirë, sepse si persona, kemi qenë gjithmonë persona gjithë përfshirës dhe persona të përgjegjshëm për fenomenet e caktuara dhe për grupet e marginalizuara që nuk kanë zë dhe kanë nevojë për përkrahje. Dhe kjo na ka ndihmuar, besoj, që të jemi model ndoshta edhe pa që jenë në politikë, dhe kur jenë në politikë, pastaj ai model duhet të plotësohet edhe me petkun politik. E tashun këtë rrugëtim, besoj që ne gradualisht i kemi shfrytzuar këto eksperienca ose përvoja, po mirë të them, përvoja tona nga punë të ndryshme që kemi bërë, bagazhin që kemi pasur, profilin që kemi pasur të ndërtuar, dhe gradualisht, do të thonë, kjo mund të vishet edhe, ka filluar të vishet edhe me një petk politik dhe me një gjuhë politike që të shtyjë këto procese përpara aty ku merren vendimet. E bukur e krejtësuaj si zonë zgjedhore 1 në Kosovë është që mundësia për të komunikuar dhe për të përfaqësuar çdo qytetar është një farë bekimi i llojit të vet. Sepse nëse kemi shumë zona zgjedhore, atëherë ne do të ishim aty te zona jonë zgjedhore dhe do të ishim delegim direkt i asaj zone zgjedhore, edhe ajo e ka të mirën në vet, sepse krijon mundësi dhe kushte që të ketë komunikim
edhe më direkt, edhe më të fokusuar, edhe për problematikat, por edhe për përfaqësimin. Por gjithsesi, prapo kthehem, kur jemi te modeli, ka gra dhe vajza që kanë hyrë herët në partinë politike, qoftë BDK ose në cilën do parti, dhe kanë ndërtuar veten dhe profilin e tyre gradualisht duke qenë pjesë e Partisë Rinisë Demokratike, pastaj te Gruaja Demokratike dhe sot janë personalitete të shuara brenda Partisë Demokratike, që na ndihmojnë edhe neve për shkak të eksperiencës që kanë brenda në proceset e caktuara, ndërsa ne kemi hyrë të bëra gati me një bagazh të caktuar dhe tani bëjmë kët plotësimin ton me kët petkun politik që besoj që do t'ja dalim. Të vish nga një jetë mesatarës, po thamë nga një jetë ekstreme mirë, të jesh komod në jetën e të cilën jetën, të jesh në profesion të cilën jetën, po të identifikosh probleme dhe shqetësimet e shoqërisë, është ndoshta nxitja për më marrë me aktivitetet politike. Sa është e vështirë me përqu zërin e asaj force që ju ka nxitë të mirë në politikë, brenda subjektit, po edhe brenda, sepse keni qenë pjesë e kuvendit të Kosovës, sepse shpesher jashtë gjërat duken pak ma lehtë, po kur hynë në institucionin, në sistem, duken ma ndryshe. So këni mundur ti dhe për tëni, ato nevoj, ato kërkesat e cilat kanë dalë nga... Ju kuptoj plësisht, faleminderit për pyetjen, sepse mendoj që ja vlen për ta shtjellu me ata që na shihen dhe na dëgjojnë. Shikoni, njerëzit realizohen në mënyra të ndryshme në aspektet të ndryshme, për unë konsideroj që sidomos të realizuarit në profesione ku dhe qofshin, e kanë vedia politike dhe duhet i qënë, vedia tyre qytetare dhe duhet i qënë të drejt veprimeve politike për të shërbyer tutje të tjerve, komunitetit, popullit, vendit, shtetit, qytetit, fshatit, ku dhe që ata janë. Dhe këtu unë konsideroj që është inspirimi, është edhe ekspertiza që i vije, por edhe vullneti për kontribuar tutje. Sepse nuk hyhet në politik për gjetur një rahati, por hyhet në politik për të lodhur akoma më shumë që një rahati të jetë më shpërndar edhe për të tjerët, për të kryer, e quaj të rahati sepse nuk po gjeni term tjetër, për të kryer shërbimin, që ti ke, që ja ke për borç vendit tënë, familjes tënë, pikrish për ato gjërat të tjera që ti ke realizuar. Dhe se këndemi për shambull, unë se do të flisja në vetën e parë, arsyeja pse hyj në politikë ishte pikrish sepse e shes që disa punë nuk janë mirë. Dhe që konsideron që disa punë të mund të ndreqja, të vogla, të pakta, të shumëta, të mdha, s'ka rëndësi. Por e konsideron që diçka do të mund ta përmirësoje dhe kjo është arsyeja pse un kam hyrë në politik dhe konsideroj kjo është arsyeja pse shumë të tjerë hyrë në politik sepse dëshirojnë të rregullojnë gjëra, mendojnë që kanë punë për të bërë. Dhe gjithashtu është shumë e rëndësishme që njerëzit për tej aty rrethit të zonës së komfortit që gjithkush e ka në familje, në shtëpi, në punë, ndoshta edhe në komunitet, të dalin jashtë saj, të dalin edhe jashtë kujtisë për të menduar tutje, sepse ky vend ka nevoj për pjesëmarrjen e gjithë se cilit, konsideroj une, gjithë se cilit. Dhe se vedia ma e lartë politike është atëherë kur ajo konsolidohet në një punë ma ekipore, kur bashkohen ata njerëz për quar për para një mandat, jo vetëm, për një objektiv, një ideal tutje. Kam hynë në partinë demokratike të Kosovës, me dojnë në momentet më të shtira të saj, jo pëse ajo më kaftuar, po pse kam konsideruar që kam punë për të bërë për vendin, për shtetin, dhe se shumica atyre të cilët kam bërë shumë punë për vendin tim, ka nevoj për një ndihmë. Dhe nëse unë i kam prekur gjitha kontributet e një familje politike në mënyrë indirekte, si që është liria, si që është ndërtimi, si që është ndërtimi i kapacitetit institucionale, si që është gjithë kohezioni i shtetit tim, unë e kam dier se unë duhet jem këtu me këta njerëz në këtë pjesë dhe të vazhdojmë tutje. Njerëzit mund të shohin këto familje politike nga perspektiva të ndryshme, por unë i nxis gjithë secilin të jetë pjesë e proceseve politike, aktivizmit të tyre qytetar, sepse të gjithë kemi arsye për të kyçur në politikë për të rregulluar gjëra, jo për të prishur gjëra, dhe as për të festuar gjëra të bukura që dikush mund t'i mendoj se janë në rregull. Ky vend ka nevojë për ndihmën e gjithë secilit dhe mbi të gjitha unë konsideroj ka nevojë për angazhimin e gruas në politikë, sepse konsideroj që askush më shumë se ajo
dhe familia saj dhe fëmijët e saj nuk kanë nevojë edhe për dorën e saj dhe për mendjen e saj në politikë, për qenë politika më etike, konsideroj unë, edhe për qenë më efektshme, më e prekshme. Nuk e shoh politikën si një luks apo një një zonë konfori. Për kundrazi, shumë punë, nëse kthehemi për të flasim për aspektin individual, që nuk besoj se ja vlen ta diskutojmë, por në përgjithësi konsideroj dhe i ftoj, bëj apel tek vajzat e reja, tek gratë, tek kamviset, kudo që janë, për një pjesëmarrje më të mirë, më të madhe politike, sepse vetëm kështu, dhe duke shkumbyer dhe duke ndërvepruar politikisht, konsideroj që ne mund ta bëjmë një vend më të mirë për të jetuar dhe një armë më të mirë për fëmijët tonë. Askush në Kosovë nuk konsideroj se ka luksin të jetë spektator i zhvillimeve politike në vend. Askush. Isha lidh vetëm pak me te Besa, nëse më lejohet. Thjesht pajtohem plotësisht në krejt çka u tha, sepse në fakt historikisht, nëse shikojmë njeriu, në thelb është qenie politike, në momentin që bën një aktivitet në sferën publike, cili do qoftë ai, dhe duke parë Kosovën si një shtet në formim e sipër, sepse jemi shtet i ri, normalisht që nuk e kemi luksin që tha Besa me qenë spektator, dhe se cili në pozicionin ku është, mund të bëjë diçka më shumë për shtetin e vetë. Dhe këtu më vjen në mend ajo thënja që e kemi dëgju sa e soher nga Amerikanët, para se ta pyesë shtetin se çfarë ka bëraj për ty, pyet e vetën se çfarë ke bërë ti për shtetin. Sepse në fakt çdo subjekt, familje ose grupacion politik ka qëllim të njëjtë, për të qeverisur, për të mirën publike, për të shtyrë proceset përpara. Mënyra pastaj, ideologjia, programi i bën të dallojnë ndërmje veti. Platforma si e tillë, instrumenti si e tillë është i njëjtë, është partia politike ka qëllimin e njëjtë, të fitojë zgjedhjet, domthonë të qeverisë një vend dhe të punojë për të mirën publike. Por nëse flasim për ne si qenie individuale dhe pastaj normalisht si pjesë e një kolektivi, dhe po kthehem te ajo që secili mund të bëjë diçka më shumë për vendin e vet, mund t'i referohem edhe, domthonë, vetes sime si aktor civil, kur kam përdorur të gjitha platformat që kam pasur mundësi dhe kam mundur t'i vëj në shërbim të diçkaje që t'jem zëri i dikujt për një çështje të caktuar, qoftë artin, muzikën ose aktivitetet e tjera që lidhen me aktivizmin urban ose ulëmtime të shumta që kemi bërë në zona të ndryshme për shkak të proceseve të zhvillimit dhe të ardhmë, domethënë aspektin e planifikimit komunal ose hapësinor. Dhe krejt këto në shërbim të një nxitjes së një debati ose një dialogu më shumë nga sfera ku ti mund të avokosh, po nuk je pjesë e proceseve direkt. Dhe në krejt këtë rrugtim, në një moment ti kupton që ndoshta ka ardhur koha që ti ta ndrosh platformën. Ndoshta ka ardhur koha që ti të jesh aty ku merren vendimet ose ku nisen iniciativat për ta ndryshuar gjendjen, sepse vetëm avokimi nuk mjafton. Nuk mjafton. Dhe tani këtu për te avokimi që e bëjmë dhe këtu çfarë po flasim është gjithmonë një avokim i llojit të vet dhe një adresim i çështjeve. Atje në kuvend kemi mundësi që të marrim nisma, ligjore, qoftë për një çështje të caktuar që nuk është mbuluar ligjërisht, qoftë për një çështje tjetër që është rregulluar më herët, por që gradualisht ka ndryshuar rrethonat ose nuk është mbuluar mirë ose ka përplasje të një ligji me një ligj tjetër dhe ne ato të nisim, të rishikojmë dhe të riamandamentojmë. Po më kujtohet një rast në komisionin ku kam qenë, në komisionin për arsim, shkencë, kulturën dhe sport, kur ti kupton që vetë kuvendi Kosovës me Ministrin e Arsimit ka krijuar mundësi për themelimin e universiteteve të reja publike para sa viteve, dhe ato universitete kanë ngelur pengë sepse nuk janë të regulluara ligjërisht se s'kanë statut të miratuar në kuvendin e Kosovës për 6 vite me radhë, ngelin pengë i cili do ministër që vjen për çfarë do qoftë për financa, qoftë për vendime, për çka do qoftë. Dhe ne kemi insistuar në këtë mandat, sot do që kanë qenë mandat i vakët, edhe për shkak pandemis, por edhe për shkak të dy qeverive që nuk kanë bërë ndonjë gjë të theksuar për të mirën publike, që ne t'i shtyjmë përpara. Dhe kemi mbri që të pak të mërënda kuvendit Kosovës atë ditë kur janë miratuar këto statute, t'jenë të gjithë bashkë dhe të angrisin dorën dhe t'i shtyjmë përpara. Por është shumë e vështirë, sepse kur kam qenë vetë si aktor civil, i kam shtyjë përpara projektet në mënyrën time me agjendën time. Këtu mund të kesh dëshirë, mund të kesh edhe agjendë që niset nga një ide personale, por për faktin që ka shumë njerëz në proces, shumë gjëra nuk ecin në mënyrën dhe në dinamikën se si e mendon ti.
Prandaj puna në grup, puna në kolektivitet është shumë e vështirë, por në të njëjtën kohë kur ajo punë është pastaj në grupacionet e caktuara politike që kanë ngjyrime të ndryshme, ide të ndryshme për të mirën publike dhe mënyra se si dojnë me arritë deri te rezultat, gjithmonë bëhet më e vështirë, më e vështirë. Dhe kjo mandej stërzgjat procesin tutje. Para se të merr një vendim, e mendon, a mund të arrij kët, a mund të arrij kët, a mund të arrij kët. Kur të hin sistem, kur të hin projekte, në subjekt, të gjitha këto, janë ato të cilat shihen në praktikë. S'o keni mundur, ato që keni menduar para se ta merrni veprimin me hi në politikë, keni arritur apo po synoni të arrini atë që e keni menduar? Po ja lupi se s'pani. Faleminderit shumë. Nëse do të bëja një vetë vlerësim, sa ato përdikan subjektive, po unë pa vlerësaj vetë vetë në këtë rast dhe mendoj që jam objektive, them se ja kam arritur. Dhe po vazhdoj aty ku bëri një hyrje shumë të shkëlqyeshme Eliza, që vërtet ti ke një agendë në shërbim të qytetarit, në shërbim të komunitetit, në shërbim të vetë vete, sepse edhe personale është shumë politike. Ska asë një gjithë të keqe të thuhet kjo haptazi. Dhe e shë që disa gjëra po ngecin. Dhe arsyeja pse ngecin gjithmonë është epo politika. Edhe kam thonë, politika së përna lejan mi kry pun tona, atyr hymne në politik dhe i krym ato pun që në kjo në kry. Edhe po është sfidu se me punu tash me një grup më të madh, në një sistem më të madh, po tash ajo ngërthën në vete aftësit të tjera, një set tjetër aftësish, si që janë lobimi, partneriteti, e shpalosi atyre kauzave, gjetja më bështetësve për atë kauz, gjetja mënyrës për ta zbërthy, sepse mendoj që shumë çështje që për cilat vuan shëqëria apo një komunitet i caktuar, është sepse një grup tjetër nuk i kupton, ose i paragjykon, ose thjesht nuk mendon njësoj, por kur ata komunikojnë dhe asqerojnë njëri tjetrit se interesat që unë i shtyj për para nuk janë kundër interesave të tua, por unë i shtyj ato dhe ato mund të bashkjetojnë, mund të ndërveprojnë, madje mund të aqojnë vendin në një nivel tjetër të diversitetit, të bashkëpunimit e gjërave tjera, çdo njëri i arsyeshëm, që ka një arsyeshmëri qytetare dhe politike, i pranon. Sepse jo domosdoshmërisë në gjithë duhet të kemi një pol interesa, një pol shqetësime, dhe mendoj se në këtë pikë kam pasur shumë sukses në fakt. Ja zakonisht shumë, sidomos në komisionin tim për të drejtat njerëzore, të cilën kam qenë zëvendës kryesuese, edhe ashtu ata që vinë në atë komision kanë një bagazh të respektimit, të lobimit, promovimit të drejtat njerëzore dhe punës që aty i kam bërë për gjitha grupet me nevojat të veçanta, punëtorët, minatorët, të përgosurit politik, veteranët, ata që kanë qenë në listë, ata që janë zjerë nga lista, punëtorët e viteve të 90-ta që kanë qenë në arsim, komunitetet e ndryshme fetare, grupet e grave, gratë e diskriminuara për shkak të shamis, gjitha këto do të kanë ardhë aty dhe biseda me ata njerës normalisht, para prakisht, para dhe pas, të bënë që dvishti, pavarësisht që ato janë 12 njerëz nga 4-5 partitë të ndryshme politike, ta gjenin një bazë të përbashkët, të arsyeshmërisë dhe kumtimësisë se njerëzit kanë nevoja edhe presimi atyre nevojave jo domosdoshmërisht ja cenan po e zëm pikpamja apo nevojën e tjetrit. Por nëse dikush dëmtohet në shoqëri, dëmtohet edhe shoqëria. Shkelja apo diskriminimi i një grupi shkakton diskriminim në zinxhir, por vetë faktin që kur tolerohet padrejtësia dhe diskriminimi, ajo do sigur një virus, a do të përhapet tutje. Dhe konsideroj që në këtë aspekt kam pasur shumë sukses. Çështja tjetër që ne kemi dashur brenda grupit tonë parlamentar, e sidomos 8 deputete sa kemi qenë, kemi dashur që si opozitare, dhe unë kom bashkan gjitur Partisë Demokratike pikrisht në mandatin e vetë opozitar, të japim një model të deputetës opozitar ndryshe. Jo asaj që bërtet e qirët, jo asaj që bën shumë zhurmë dhe nuk përfiton komuniteti grave as pak, as atyre që ngritin gishtrije, hedhin nga zlëtësjelse, ku i di unë i thonë, dikujnë bëllëgojen, po nga to që punojnë, me shumë sinqeritet e konstruktivitet për çuar gjëra përpara. Edhe kur kalojnë interesat e grupit partijak.
sepse si gra, kemi pasur jo vetëm lirin e guximin, por komunitetin e plot, që ka pasur raste që burrat kanë votuar diçka tjetër, ne kemi thonë jo. Kjo nuk është mirë për gruat në përgjithsi, jo për gruan demokratike, por ne nuk duam që të cenojmë integritetin, interesat e gruave. Ka pasur raste kur kemi votuar propozime të grupeve të tjera parlamentare, që kanë nga propozuese të subjekteve të tjera parlamentare, por që ne kemi thonë është e mirë për gratë, do ta votojmë. Në fund, hipokrizia është palosur dhe në atë mas që vetë propozusja, pse ka qenë e subjekti tjetër parlamentar, e ka propozu. Ne e kemi konsideru të mirë për gratë, e kemi votu, fund e kemi paja po votën kunder propozimit të vetë. Të thotë, mendoj që si parlamentare, si opozitare, si gjithë si cila prej nesh ka dhe një imazh tjetër, edhe për te imazhit kemi bërë punë ndryshe, kemi qenë jashtëzakonisht konstruktive, kemi përfaqësuar pa asnjë dallim çdo grup komunitet në Kosovë, fillon nga biznesi, deri tek ato të marginalizuara, kemi qenë zërë edhe i pakicave dhe i shumicave, edhe mbi gjitha, ajo që na ka karakterizu është që ne kemi dalë në mbrojtje të vlerave të luftës, sepse konsiderojmë që baza identitare e qytetarëve të Kosovës është aty, dhe vetëm nga aty ne mund ta kemi një të ardhme më të ndryshme për ne. Po, faleminderit shumë për kohën që keni ndonë me qenë sot këtë debat në televizionin Malisheva. Kur e posh njoftimin për ty mysafirët, ajo shumë shkoj mendje ke që nështa Veberi ka thonë shumë mirë, ka njerëz që jetojnë për politikës dhe që jetojnë për politike. Nëse i shohim aktivitetet e juaja në të kaluarën, i bën që i përkesni këtij grupi që jetoni për politikën edhe angazhimi juaj në politikë ka qenë pikërisht pas një pune të gjatë profesionale e në shoqërinë civile e kështu me radhë. Do të thonë kjo ju bën pak më të veçanta në kuptimin se keni hyrë përmi dhonë politikës, këtë përvojën e juaj edhe aktivitetin e juaj në sferat ku ju keni vepru, e keni vu në shërbim të PTK-s fillimisht si partije, edhe pastaj kuvendit të shoqërisë në përgjithësi. Po unë du më ndalë të dy tema, e tema por ka të bëj paka shumë pyetje për Besën, ne kemi po përvojën e Kosovës, partit me bazë të pasër fetare nuk është që kanë pasë rezultate elektorale, dhe tash. Në më thonë, nuk kemi pasë në i parti që i ka përfaqësu komunitetet në mosën, ma shumë qytetarët janë kotë fokusun të orientimit ideologjike të tjera, apo jo vetëm të kjo baza fetare, qoftë islame, qoftë fetë tjera, se kemi pasë partit nga komunitetet tjera fetare. Kush i përfaqësën që pjesën pak më praktikuese të islamit në Kosovë, cila parti, a është PDK-ja apo vetëvendosja, sepse është dy bo një garë në mes të dy, këtyre dy subjekteve tashme, për këtë po e quaj lej elektorati, dhe pyetja dytë të problematika e punësimit grave, do më thonë statistikisht, ka rezultu që pavarësisht edukimit në përqindje më të madhe të grave, kur vjen puna te punësimi, gratë janë më pak të punësura, vetëm mbi 12% statistikisht janë të punësura në ekonominë e Kosovës, në institucionet publike e private kështu. Qysh ka me adresu PDK-ja këtë problematikë edhe a ka një plan konkret për punësim sa më masiv të grave, sepse aty edhe fillon një farë lloj vlerësimi i punës tyre, i edukimit tyre dhe pastaj i roli ty në shëqëri. Faleminderit. Sa i për këtë elektorateve që ne i quajmë fetare, jo fetare. Dhe unë kam pak probleme këtë koncepte, nëse më lejot pak ta sëroj. Konsideroj që ne duhet njësër nga kushtetuta e Republikës Kosovës, e cila e depinon këtë shtetë të qytetarëve. E që i bje që qytetarët mund të jenë si të donë ata të jenë. Dhe ne jemi shteti në këtë rast, në shërbim të tyre. Dhe konsideroj që këto dallime e kuptoj, si ka rjedhë që të pjellin, le të themi, këto parti të vogla, me baza fetare, kujtjune. Kjo nga që nuk kemi akomoduar në tranzicionin, shoqëror që ne kemi bua, edhe të sisteme politike, nuk i kemi përfaqësuar drejt dhe sa duhet
konceptin e qytetarisë në Republikën e Kosovës. Sepse është obligim i çdo subjekti politik që garon për ta respektuar atë kushtetut dhe për të promovuar krejtat e vlera qytetare, përfshirë këtu edhe të komunitetet fetare për të mbrojtur, promovuar ato ashtu siç e definon kushtetuta. Dhe kur kemi ngecur në këto pika, atëherë grupet të caktuara krejt normalisht kanë kërkuar që të organizohen në formacione, dikun politike dhe dikun të shoqërisë civile për t'i bërë një kashillok, për t'i mbrojtur ato të drejta që kanë konsideruar shumë të drejtë se po shkilen, po përdonohen, po anatemohen. Në një shoqëri të drejtë, këto gjëra nuk do të ndodhin, por ka ndodhur sepse ka pasur një diskriminim, ka pasur paraqykime, nuk janë akomoduar sa duhet subjektet politike, nuk e kanë pasur pjekurinë e duhur politike që ta mbajnë parimin e neutralitetit për sa i përket feve në Kosovë, dhe në anën tjetër të respektojnë ato që janë të obligueshme me kushtetutë dhe me ligje. Dhe ndodhe si ndodhe. E tash, në këtë loj të madhe, ka të tillë që mendojnë që mund të përfitojnë qoftë nga shkelja e këtyre të drejtave apo edhe nga ngritja e zërit për ty, për ta. Siç po e thoya, në një shoqëri të drejtë, ku respektohen të gjithë në mënyrë të barabartë, kjo nuk do të ishte mekanizmi për të garuar, jo mekanizëm i shëndosh. Së këndemi, konsideroj që ne jemi një shoqëri qytetare, por që me përkasi fetare jemi shumicë muslimane. Kjo ka një indikator varsish prej disa kriterëve të vlerësimit që ne i tëmë t'i bëjmë, por mund t'jetë me rëndësi, jo me rëndësi, sepse ka dhe komunitetet të tjera fetare. Për mendimin tim, nuk mund të themi se një parti imbron më shumë këto të drejta se të tjerat. Kjo është obligim kushtetues për Republikën e Kosovës dhe gjithë se cili është i obliguar ato të imbroj dhe të shtyjë për para. Kur dështojnë, duhet të përgjigjen para ati ligji dhe para atyre asaj kushtetuese dhe gjithë gjykatave të Kosovës. Natyrisht që ideologikisht pastaj, ne mund të kemi dallime, jemi të lirë të mbajmë dallime, por normalisht, për ato që i din këto dallime, njerëzit besimtar janë më shumë të rështuar tek ato të qendrave, që të partitë konservatore dhe është krejt normale. Konsideroj që është një vorbol dhe njerëzit nuk është se i din gjitha këto gjëra, apo nuk është se i kanë të artikuluar a mjaftushëm politikisht, që disa krah që mund t'jenë të krau të majtë, të ekstremi të majtë, që njëhen historikisht kunder fejës dhe të manifestimit të fejës në publik, se pikrisht ato mund t'i mbrojnë ato të drejta dhe t'i avancojnë. Mendoj se këto gjëra dhe të zhvishen nga këto loj prishmëri me ko, kur të kuptojnë më mirë, por edhe kur ato partit cilat kanë lozur me këto segmente të dëshmoj vetën në fakt që janë në të kundër të nasa e qëfar janë për të shmërit e atyre grupeve të njerësve. Dërsa sa i përket e punë së shmërisë e grave, kjo është me të vërtet një problematik shumë më dhe në Kosovës dhe jo vetëm problematik. Mendoj që si dukuri, ka punësime të cilat në fakt përveç që kam pësuar disa gra, një kosisht duke qenë të padrejta si që janë, kam prodhuar stereotipet të ndryshme të punësimit. Për shamëll, edhe ato 12% ku janë të pësuara në disa sektor tipike, stereotipe për grad, për qenë diku në nivel të ullë të arsimit, për jo dhe atë universitar dhe pas universitar, për shamu, për të qenë në prodhimtari, për jo dhe në pozita menageriale, apo për qenë në administrat, për jo dhe në shefat të administratës. Dhe konsideroj që përveç padrejësisës në përqindje të babarabar të punësimit, edhe ajo pjese punësimit nuk është një mesaj inkurajus për gratë të tjera. Dhe prapë këtu kemi të bëjmë me shkelje të parimeve të unak pushtetuse, të ligjet të cilat ne e kemi ngritur vazhdimisht. Për shumë gjatë vitit të kaluar dhe këtë vit pandemik, ato që më shumë të kam pësuar, edhe në atë 12% të punësuar, kanë qenë pikrish grotë. Bizneset në sektorin privat, kur kanë larguar njerëz nga puna, kanë qenë grotë, që i kanë larguar më lehtësi, se sa ti thoni një bure.
shkolla kur janë mbyllur, ajo që është dashur të sakrifikoj punën për qëndruar me fëmijën, sepse nuk ishte asgjërdhe, dhe shkolla prapë ishte e gruaja. Mendoj që ne, si shoqëri dhe si shtet, kemi obligim që këto zgjedhje, sepse nuk janë asgjedhje, sepse ajo s'kishte opsione të tjera, nuk guxojmë të lejon të ndodhin. Që duhet t'u amënsojmë, këto mundësit e barabarta janë për të gjithë, edhe për burin edhe për gruan, që e të zgjedhë sektorët e vetë, ku ajo jep kontributin e vetë, dhe nësaj të edukimi që ajo ka marë, dhe meritave që ka të ushtrete. Partia Demokratike e Kosovës në programin elektoral që ne kemi tash, i kemi të evidentuara këto gjëra. Dhe një prej segmenteve që kam për dëshirë ta përmend sot këtu, është që kemi thënë, që do të ashtojmë numrin e grave në ato sektor jo tipik për gratë, si që janë sektori siguris, si që është sektori inteligencës, si që është sektori gjysore dhe i drejtësis, sepse aty ato po mungojnë. Në mënyrë që ti thejnë këto punësime, këto role, si me thonë, profesione stereotipike, dhe të ashtojmë numrin e tyre natyresht. Si do të ashtojmë kur sektori i privat në Kosovë është lokomotiva e ekonomisë e Kosovës, dhe gratë kam probleme me pushimet e lehonis, me fëmijet, me gjërat të tila. Në programin që ka Partia Demokratike e Kosovës, kemi para parë subvencionim të vendit të punës për një grua në sektorin e privat, do thot jepët biznesit, apo për kush është në këtë rast pjesë e sektorit privat, përsa ko që ajo është në pushim të lehonis, ose duke subvencionuar pagën, ose vendin e punës. Dhe thotë, mendoj që këtu e në disa masa shumë dihmuese për të ndrejshur përqindjen e punës së shmërisë, edhe gjithashtu për të reguluar disa role të profesione stereotipike në Kosovë, të cilat e ka ngulfat gruan, për të mos qenë në gjendje të hapë kontributin e vetë krahës të tjerëve. Mendoj që shumë bura që kanë udhëhequr me ata sektor, tash nuk dua të jam e njashme pse jam grua, por konsideroj që shumë gra do ta bënin shumë më mirë atë punë. Më thëmë, kam një vërejtje në kuptimin, kërkoj falë shumë shkurt. Gjerisht. Nëse shëllë listën e PDK-s, PDK ka shku vetëm me minimumin ose me këtë kufjezimin ligjor, kuotën ligjor. Pasika, dhe vërtet. Që është shambull me nëjë, nuk është shambull i ma i mirë. Jo. Se është dashë më rritë aje, edhe të pak thënë, më sinu më rritë, ose më bo një debati gjerë për më rritë, edhe me te kalu kuotën. Edhe është edhe një shambull të mirë të PDK, për shambull në komunën e Drenosit, përqindja e grave drejtoresha shumë a madhe, edhe pse unë nuk besoj shumë që vetëm e pozita rregullohet kjo problem, se kjo problem është shumë i thellë, është shumë i shtrirë thellë në shoqëri, edhe kërkon një emancipim shumë të madh shoqëror, një rritje të kapitalit demokratik në vetë shoqëni, se ndryshe nuk bëhet. Sepse partitë politike... Nështë anë i komend për qëtu dy... Po, e kuptoj, kështu është pasqyra në nivelin qendror. Por çështja, siç po thonim, është një proces, është një, sidomos barazia gjinore është kogja një si më thon, një filozofi shumë e hollë. Dhe proceset që vijnë te kjo listë që është prodhuar natyrisht që varet nga struktura, nga aktivistët, nga propozimet që vijnë nga terreni, e që i bie që nuk mund të ikësh ti kontekstit shoqëror dhe social ku jeton, sepse qendra nuk ka mundur të emroj, le të themi, figura gro, nga qendra duke qenë që propozuesit vinë prap nga poshtë lartë. Por edhe të partit tjera, të cilat mund të kenë ndryshe këtë kvotë, unë nuk besoj se janë më të mirë në këtë aspekt, sepse ne jemi një vend i vogël dhe këto dalime kulturore sociale nuk dalojnë nga partia në parti, ato janë aty. Por varët ndo njëherë që dikush ja delegon një mision, një gruaja, sepse mendojnë që ajo grua do të kryen të punën më mirë se sa një tjetër burë, por tash pyetja që linë natyrshëm është cila është agenda. Është agenda në interes të gruas, apo është më shumë një agendë që shkon më shumë në llogari të burrave? Sepse jo vetëm vizualisht ne duhet të jemi të përfaqësuara. Ne duhet. Ato janë tika, janë aspekte teknike, duhet të plotësojmë, janë për kvotën, gjithçka është në rregull. Por brenda kvotës, konsideroj se prap ka këtu një tjetër mashtrim, në anën tjetër, por u mbetet subjekteve të tjera politike, por mund të them për Partinë Demokratike të Kosovës që çështjet gjinore janë interes jo vetëm i atij 30% në listë, por është interes
i plot dhe është përkushtim që ne kemi përkthyer në programin elektoral e që e kanë për obligim dhe të ta bëjnë edhe ai 70% i tjetër që është në listë, sepse janë futur në listë duke qenë avokat, si me thënë, goj, zëri i ati i programi dhe të ta bëjnë edhe ata njësi si kur e ne. Bashkërisht ne duhet të levizim këto të margjina, këto gjërat të padrita, por është proces gradual. Në që ndërlidh dhe që pak, nëse më lejot? Në fakt, pavarësisht që shoqëria kosovare shihet që ka emancipim në këto vite, gjithsesi problemi që ndrën në thelb të familja e para. Hmm. Jo gjithmonë, po në shumë raste, sepse edhe nëse ka një familje me disa fëmijë dhe me një jetë mesatare, financat për shkollim zakonisht ruhen për djemt, sepse vajzat mund të martohen dhe të shkojnë në shtëpi tjetër dhe duket si investim që nuk rrin në shtëpinë e vet. Kjo është e para. Ha, se e kam dëgjuar sa herë, më thonë këtë lloj rrëfimesh kur kemi pasur takime të shumta me familje në zonat rurale dhe jo vetëm. E dyta, nëse veç e ka përcim këtë dalim, po supozojmë që gjithçka është mirë dhe duke qenë pjesë e universitetit, të dhunë dhe besa, ti e kupton që në aspektin e shkollimit me gjithat, në më thonë, statistikat janë shumë mirë dhe në një profesion si arkitektura, ku për shambull edhe në edukim kemi më shumë profesoresha se sa profesor, por edhe në studime ka më shumë vajza dhe vajza se sa djemë, në momentin që dalin në tregun e punës, amplituda totalisht ndryshon. Pse ka më shumë gra në fakultet? Sepse tregu i punës është aq i vrasht, se profesioni është i orientuar më shumë në aspektin mashkullor, rrjedhje aparate, investimit, e ndërtimit, e bankave, dhe krejto që ka bëhen as sektorin e arkitekturës dhe ndërtimit, lidhet më shumë me burrat, se sa me gra, dhe gruaja shihet, më thonë, si diçka që duhet të ri më anash. Dhe shumica e grave pastaj duke qenë pjesë e këtij profesioni, po e marr si shembull, me që janë pjesë e saj, ose orientohen në edukim, ose orientohen në profesione që janë më miqësore me familjen, sepse profesioni i tillë pastaj edhe nuk ka kohë të përcaktuar, dhe më thonë 8 deri në 4, por ti do të përfundosh projektin dhe duhet të jesh në teren deri në orët e vona, dhe pastaj krijohen problematika të tjera në synimin e një gruaje për një familje, për disa edhe çështje të tjera të cilat ajo synon ti adresoj dhe të realizoj në jetën e saj. E fundit, veç për me i votheks, por jo nështëta dhe me zgjatë shumë në këtë drejtim, është edhe aspekti i përfaqësimit. Sepse po flasim edhe në kuptim politik, pavarësisht që ka një kuotë, historikisht nëse i shikojmë statistikat e grupacioneve politike, shumë gratë nuk votohen hajtë se ato hynë me kuotë. Kjo është, më thonë, një farmencije, kështu. Dhe nëse i shikon edhe pse hynë me kuotë, nëse i shikon elektoratin se si votën, edhe vetë gratë votojnë shpeshherë më shumë burra se sa gra. Dhe këtu nuk dume ndo, sepse preferencat e përfaqësimit mund t'jenë edhe burrat edhe gratë, absolutisht jo, por duhet punojmë bashkarisht në këtë drejtim. Dhe është kuota regulatori kryesor? Një prej. Nuk është gjithsesi që e sjell cilësinë, e sjell numrin e synuar, a është i mjaftueshëm? Jo, sepse ne kemi ligjin për barazi gjinore që parashet 50-50 përfaqësimin e dy gjinive në institucione dhe në jetën publike. Por me qenë se ai nuk është ligj mbi ligje, duhet edhe ligje tjera të rishikohen dhe komponenta barazisë gjinore të jetë prezente në nenet e caktuara brenda ligjeve që rregullojnë sferën publike. A mundet kjo me rregullu veç prej grave? Jo. Kot ne adresojmë, kot ne ngrisim zërin, kot ne lobojmë, nëse burrat nuk janë të gatshëm me kuptu që grat janë të barabarta në kontributin e tyre në jetën publike. Dhe ato duhet të shihen si të tilla, jo si gjini, por si partner të barabart në sferën publike. Dhe kualitetet e tyre të vinë në shprehje. Pa dashur me cënu as idenë e numrit, as idenë e imazhit, se sa dukemi dhe ku dukemi, çështja thelbësore duhet të qëndrojë tek përmbajtja. Gratë e Kosovës kanë dëshmuar historikisht që janë të zonjat në procese aty ku ndonjëherë u është dhënë një hapësirë, po aty edhe ku ato me shumë mund e kanë krijuar atë hapësirë dhe i kanë shty gjërat përpara. Një gjë tjetër është e rëndësishme që për kundër krejt kësaj, rrugtimi i gruas edhe në politikë, po edhe në jetën publike është gjithmonë më i zërshëm se sa i burrit. Gjykohen shumë më shumë. Për çdo gabim më të voglin të mundshëm, qoftë ai në veshje, qoftë ai në qëndrim, qoftë ai në atë se çfarë flet dhe çfarë thua, në një presje të vogël, domethënë trokulliset komplet kontekstin i fjalie. Jemi dëshmitarë edhe vet, por edhe shumë gra dhe vajza tjera që kanë qenë në këto procese. Por në anën tjetër, kur ishe rezultatet, aty ku grave u është besuar një punë e tillë,
edhe në sferën e brendshme, por edhe në atë përfaqësimit të jashtëm, qoftë në art, kulturë, sport, teknologji. Krahët e Kosovës besoj që nuk kanë më nevojë me dëshmu që duhet me qenë aktere të barabarta në këto procese. Sidomos që partinë demokratike. Po janë edhe të që në kanë sjellë edhe medaljen e art në Kosovë. Pikërisht. Edhe sepse shpeshën më vjen pyetje, po partia ju është e luftës, po, krahë luftës. E burave. Pikërisht, kur ne kemi pasur gra që kanë qenë pjesë e ushtrisë shqiptare të Kosovës, dhe tash ato punojnë me ne, ka trasuar atë rrugë, mendoj se çdo sfidë e jamja dhe e Lizës, se çdo vajzë e re është më e vogël se sa në përshkfar ato kanë kaluar, dhe mbi këtë bazë pikrisht se ato janë dëshmuar, dhe ka një respekt jashtëzakonisht të madh politik dhe merituar mbrenda partisë tonë, na bën që të tjerët mos tentojnë na kapin hapsirën, sepse kemi luftëtarët në parti. Për zonjën Eliza, në veshjen e saj është slogani Dielli do të lindë përsëri, dhe nëse Partia Demokratike është e para, me kënd do të lindë Dielli përsëri, me kënd do të kemi një koalicion të mundshëm, ku janë bindjet e partisë tuaj, me cilën parti do të jenë të afërta, sepse si që dim, kishim një koalicion i cili ju pat një frym të madhe si koalicion i shpresës dhe nuk kishte shumë shpresë për qytetarët, dhe nëse do të jeni partia dytë, a do të pritni që të lindë Dielli përsëri me zotrin Thaçi pasi të kthehet dhe do të mbani atë pjesën e opozitës? Shikoni, për njerëzit që mendojnë për para dhe kanë një qëllim të mirë ose një jetë të mirë në çka do të bëjnë në jetën e tyre, dielli gjithmonë lind. Është cikli pa ndalshëm. Dhe vetë jeta si e tillë, domethënë ka ngritje dhe uljet e saj në çfarëdo lloj procesi. Partia Demokratike e Kosovës është partia që do ta bëjë rimëkëmbjen e Kosovës. Dhe kjo rimëkëmbje duhet udhëhiqet nga aktorët e Partisë Demokratike të Kosovës, dhe ne kemi zotrin Hoxhaj, cili i është dhënë besimi dhe bekimi në një moment të vështirë të liderëve tanë, qoftë kryetarit të partisë, qoftë kryetarit të mëhershëm të partisë, njëkohësisht presidentit të Kosovës, zotrin Thaçi. Programi ynë është shumë i qartë, është i matshëm, i arritshëm, specifik, me gjithë parametrat teknik të veprimit në afat shkurt, afat mesëm, por edhe në aspektin financiar, duke qenë i bazuar edhe në bazamentin e njohjeve ekonomike që i kemi krah zotrit Hoxhaj, që është zotri Bedri Hamza, por edhe në krejt aktorët e tjerë që kanë punuar për shtyllat mbi cilat ai programi rimëkëmbjes bazohet, që janë aspekti i drejtësisë dhe sigurisë, aspekti i shëndetësisë, sepse është domosdoshmëri jo vetëm se ka qenë pandemia, por sektori i shëndetësisë ka nevojë të rimëkëmbet dhe të përmirësohet, të ngritet në një nivel tjetër, po ashtu aspekti politikës së jashtme, ku procesi i dialogut me Serbinë besoj që duhet të përfundoj, sepse pa përfunduar ky proces, ne nuk ja kemi qitur kulmin shtëpisë tonë që e kemi në shteti i Kosovës. Dhe këtë kulm nuk ka mundësi, u pa, edhe në këtë mandat të shkurt legislativ dhe qeverisës, nga dy qeveri që nuk kanë as haber as ide se ka me qu e ku me shku, për me përfundu procesin e shtetit të Kosovës, në më thonë kuptimin e dialogimit me Serbinë, kuptimin e njohjeve të reja dhe në kuptimin e përfaqësimit të Kosovës në mekanizmat kryesorë ndërkombëtar që edhe OKB-ja edhe NATO. Nuk ka mundësi, është dëshmuar historikisht që të bëhet pa Partinë Demokratike të Kosovës. Shikoni se në këtë vit, në fakt krejt çka është ndërtu prej çlirimit të tutje është vënë pikpyetje, domethënë për 20 vjet çka është ndërtu është vënë pikpyetje brenda një viti. Edhe shteti i Kosovës si projekt, por edhe vetë aleancat e ndërtuara dhe që e kanë ndihmuar edhe çlirimin e Kosovës bashkë me ushtrinë shqiptare të Kosovës, por e kanë ndërtuar krejt atë rrugtim me besimin që na e kanë dhënë dhe për krahin që na e kanë dhënë, edhe për lirinë, edhe për pavarësinë, por edhe për ngritjen e institucioneve të Kosovës. Dhe kur krejt kjo vjen në pikpyetje, kur institucioni më i lartë shtetëror vjen në pikpyetje, më fal, një popull quhet popull kur organizohet rreth një dokumenti që quhet kushtetut. Përndryshe mbeten cuba që nga rendin poshtë e naltë, pa ndonjë emërtim të caktuar. Dhe vedia për qenë shtet ka nisur që moti dhe ka nisur më bërë realitet që nga dykoriku kur është pallë një kushtetut në të 90-at dhe tutje pastaj me përpjekje tjera dhe me luftën për liri për ta realizuar atë në tërsinë e saj dhe me shpallin e pavarësisë në vitin 2008. Andaj, nuk mundemi ne të qëndrojmë mbi kushtetutën sepse ajo është dokumenti kryesor, dhe ta vëmë në pikpyetje diçka që neve na reprezenton dhe na përmbledh si popull dhe si shtet.
Dhe kjo është rrezikshme. Është rrezikshme dhe vëm pikpyetje krejt që ka është ndërtuar deri sot. Nëse kthehemi te ideja e partneriteteve, Partia Demokratike e Kosovës nuk kujtoi, edhe kur s'kam qenë pjesë e saj, por edhe sot, që ka vu vijat kuqe, a? Ose ka shëndru tabel qitë se një parti shqipfolse në teritorin e Kosovës. Asnjëherë, as edhe një herë të vetme, sepse politika në thelb është një dialogim dhe kompromis, a? Bashkërëndim i ideve dhe qështjeve për të mirën publike, për të ashtu procesin për para dhe vizionin për shtetin e Kosovës për para. A na përputhen me të gjitha partit politike neve konceptet tona zhvillimore? Jo, nuk na përputhen konceptet e qendrës e djath me ato që janë majtiste. A na përputhen me partit e saktuara? Edhe na përputhen, nështë a na përputhen idejt programore, por nështë ajo dhe vizioni për i më kambje. Atër duhet shojmë se me kë, në më thonë, kemi mundësi ta kryojmë atë platformën ose tokën e përbashkët për ta qu procesin për para. Kush e bën më mirë se PDK-ja, me gjithë metat që mund t'i kemi dhe me gjithë problematikat që mund t'adresohen nga ne, që gabimet që mund t'jem bërë gjatë viteve, unë vazhdoj me menu dhe me besu që ai që punon dhe gabon, por ai që e kupton gabimin dhe rikthehet, e rishqyrton dhe vazhdon me punu pra për të mirën e vendit, mendoj që ai është fitimtari. Dhe Partia Demokratike e Kosovës e ka dëshmuar këtë ndër vite. I kam kërkuar reformim prej se unë baj mend Partinë Demokratike në skenën politike, sepse janë vetëm ushtarët e luftës, si mund ata ta bëjnë shtetin e tjera tjera. Gjithmonë ka qenë dhere hapur për krejt profilet e tjera. Njerëzit nuk kanë dashur t'i shohin, sepse edhe zotri Hoxhaj, edhe zotri Mimi Krasniqi dhe të tjerët janë generata të ndryshme që kanë hynë këtë parti me mes fundet të ndryshme edhe kulturore, edhe intelektuale, edhe profesionale. Por ky pasurim, ose kjo pasurim, e resurseve njerëzore në partinë politike, asnjëherë nuk ka dashur të shihet nga jashtë. Është portretizuar si parti e luftës, që është, dhe ne jemi të lumtur dhe jemi krenar për atë se çfarë mbar dhe çfarë janë themelet e vetë Partisë Demokratike të Kosovës, por nuk ka qenë vetëm ajo vetëm ia vlerë. Ajo është tavani i saj. Dhe ka shumë vlerat e tjera, cilat nuk kanë dashur t'i shohin njerëz të tjerë. Dhe kur këto vlera që janë shtresuar ndër vite, sot duken më prezente në listën për deputet, sepse ka edhe veteran të luftës, edhe luftëtarë të ushtrisë lindore të Kosovës, edhe ata që kanë themeluar Partinë Demokratike të Kosovës, edhe të tjerë të moshës së mesme që kanë profesione të ndryshme dhe kanë një bagazh dhe diplomatik edhe politik në rrugtimin edhe me zotrin Thaçi, me zotrin Veseli, por edhe ne të tjerët që kemi bagazhe të tjera por kemi hyrë shumë më vonë në Partinë Demokratike, sot Partia Demokratike prapë cënohet, prapë thumbohet se po i përjashtoi ka gjoja të gjitha vlerat e veta që lidhen me tabanin e saj që është lufta për liri dhe ne të tjerët dëshirojmë ta përmbysim atë. Domthonë, e shikoni se si është narrativa, sa është tendencioze narrativa karshi Partisë Demokratike. Vazhdimisht është kërkuar reformim, dhe reformimi vazhdimisht ka ndodhur partisë sepse partia ka qenë hapur për të gjithë, dhe kur ajo preket me dorë, dhe nuk preket me dorë në idenë e përjashtimit, por në idenë e përfaqësimit krejt vlerave të jetës bashkohore në Kosovën e pas luftës, atëherë tani vihen në pyetje vlerat themeltare që janë vlerat e luftës. Është e pafaqshme dhe pandershme. Ta them kushtimisht. Mbrojmë kemi pas kandidatin që vjen po nga partia juaj, zotrin Hysen Berisha, dhe nëse na vjen një koalicion i mundshëm mes partisë djathtë dhe të majtë, si që quen i ju, nëse na vjen nga populli numrat që detyrimisht dhe duhet bëhet një koalicion, i kemi dhe një propozim që të shtyjet para, të dohen digasterët, se cilat do t'jo thejsh Partia Demokratike dhe Levizave dhe ndosje, apo edhe cilat do parti tjetër që ta di populli, se cilat parti po punon në favor të popullit, më mirë dhe cilat parti ka vetëm egon që të rinë në pushtet, ose gjithmonë të thuhet dënë reformim, se pasi nëse po kemi një koalicion përbashkët, ministre po vjen nga një parti, shambull nga Partia Demokratike, zëvendës ministre nga Lëvizjeve dhe ndosje, asë njëherë nuk po kemi fajtor. A do t'ishte më e udhës që shambull një digaster ta merë njëra parti dhe dijet puna dhe vlerësimi i asaj partije në digaster? Unë nuk e kisha pakështu, se duke e pakështu të copëzuar aspektin ekzekutiv të projektit për Kosovën dhe çështjeve publike, është degraduar totalisht skena politike dhe përgjithësia pastaj është copëzuar dhe fajtori nuk është gjetur asnjëherë. Partia Demokratike e Kosovës ka një bagazh dhe set të punëve dhe projekteve që i ka përfunduar në mandatin kur ajo ka qeverisur dhe ka pasur kryeministrin, dhe po ashtu ka edhe
një bagazh kur ajo ka qenë pjesë e qeverisjes dhe nuk e ka udhëhequr qeverinë. Dhe ju mund ta shihni dallimin se sa lart kanë qenë edhe projektet, por edhe rritja e buxhetit të trefishuar në mandatin e Zotrit Thaçit, në kohën kur ka qeverisur ai me qeverinë, dhe se si ka degraduar pastaj kur është copëzuar në mënyrë të tillë kur ne s'kemi pasur mundësi ta udhëheqim qeverinë. Ne, nëse jemi në koalicion me KD, do ta udhëheqim Rimëkëmbjen, sepse jemi të vetmit që kemi program konkret për ta Rimëkëmbur vendin në krejt dimensionet cilat po vuan Kosova, edhe në kuptimin e pasojave të pandemisë, e që lidhet direkt me aspektin edhe ekonomik edhe shëndetësor, por edhe në kuptimin arsimor që është prekur jashtëzakonisht shumë nga pandemia, dhe pastaj edhe në kuptimin legjislativ, në kuptimin e drejtësisë dhe sigurisë së Kosovës dhe mekanizave ndërkombëtare cilat Kosova ka ngecur tash e sa vite pikërisht se PDK-ja nuk e ka pasur kryesimin e qeverisë. Edhe në mandatin e Zotit Isa Mustafa, po edhe të ati Ramush Haradinaj, ne kemi ngecje, ne kemi që njohje, do më thonë, ka degraduar dhe ka devalvuar komplet politika e jashme në këto dy mandatura. Dhe kjo e ka dëmtuar në fakt edhe vetë Partinë Demokratike dhe imazhin e saj. Prandaj edhe si duket kemi përfunduar të tretit, duke na u adresuar gjithmonë neve punët jo të mira të atyre që kanë qenë në krye, dhe prandaj Zoti Veseli në momentin e rezultateve preliminare me 6 tetor është deklaruar që ne shkojmë në opozitë. Kështu ka dashur populli, ne respektojmë vullnetin e popullit dhe ne do jemi konsistent, do punojmë në opozit, do të reformatojmë vetën, do të ristrukturohemi, do të fuqizohemi, do të pasurohemi me kapacitetet të reja të njerëzve dhe profileve të ndryshme dhe do të rimendojmë rikthimin ton në mënyrën më të mirë të mundshme, me ide të reja, me program të qartë. Dhe ky është programi dhe këto janë idetë. Në opozit ne kemi treguar një gjë që është thelpsore, mendoj, për Kosovën. Opozitarizëm nuk është vetëm dëbazhurmë. Opozitarizëm nuk është të jesh kundër gjithçkaje edhe të shkatërrosh gjithçka që është ndërtuar dhe që quhet shteti i Kosovës dhe institucionet e Kosovës. Opozitarizëm nuk është bllokimi i jetës publike dhe i shtetit të Kosovës ose dëmtimi i shtetit të Kosovës. Opozitarizëm është kur ne i qëndrojmë mbi kokë qeverisë dhe mundohemi me përmirësuar çdo gjë që qeveria don me bë dhe nuk është në të mirën publike ose nuk është mjaftueshëm në të mirën publike, siç ka qenë rasti i pakos së Rimëkëmbjes. Ne kemi pasur, ju kujtohet, një pakë që kemi propozuar vetë. Një nisë ligjore nuk ka kaluar, nuk ka ndashur, ta shtyem për para dhe e kemi tërhekur ndërkohë. Por nuk kemi lejuar që të kaloj një pakë e Rimëkëmbjes e tillë, e cila ka qenë e vakët dhe vazhdon të jetë e vakët, është pasuruar me propozimet e PDK-s, është parë që nuk ka pasur mundësi të kaloj me votat e qeverisë, e kuptoni si kanë pasur numrat për ta kalu pakon, dhe në momentin kur për 9 muaj nuk ka kaluar, ne e kemi rimenduar dhe kemi qitur çështjet tona për para. Nëse doni me shty pakon, këto janë gjërat që duhet të plotësohen. Dhe sot e keni një pozicion më të mirë, pavarësisht vendeve të rajonit që kanë shpërndar 4-5 pako, ne kemi arritur që një pako ta bëjmë në fund dhe ne kemi bërë si opozitë. Ne kemi kryer punë që ndoshta me kryet qeveria, a? Nga opozita. Edhe i kemi dhënë propozimet, edhe i kemi shty përpara, edhe ja u kemi siguruar votat. Pse? Sepse kemi menduar për qytetarin e Kosovës. Për qytetarin e Kosovës. Po, dhe kjo në ka sjell tash në pozicion ku të tjerët kanë hequr vijat e kuqe. Por ne kemi një kusht, ne kemi një prag të pakapërsyeshëm. Ne kuptojmë që ne nuk mund të rrisjellim parti të tjera politike në Kosovë, këto janë që janë, por mendoj që ato duhet reflektojmë. Dhe pragu i pakapërsyeshëm për ne është që të kemi koalicion me ata të cilët luftën e ushtrisë shlimtare të Kosovës nuk e kam parë si shlirim. Ata të cilët janë gëzuar burgosjes së shlirimtarve, ata të cilët nuk e njohen dhe shkelin kushtetutën dhe nuk reflektojnë për këtë, nuk japin llogari, apo edhe ligjet. T'ju rikujtoj që duhet ta plotësoj këtë çështje në reformimi, sepse mendoj që qytetari, para se të shkojë te kutia e votimit, duhet të mendoj për këto dhe t'i vlerësoj. Kush janë ata të cilët e kanë ngritur një standard edhe akoma më përpara se që ka thënë gjykata kushtetuese. Kur shoqëria civile e Kosovës ishte e zëshme që të mos bëhen pjesë e listave zgjedhore njerëzit me akt akuza, ndërkohë që nëse ke një akt akuzë, prezumimi i pafajësisë është parim kushtetues. Dhe kryetari Veseli ka hequr edhe ata. Domethënë ne kemi qenë në një shkallë akoma më të lartë. Në anën tjetër del vendimi i gjykatës kushtetuese ku thotë të dënuarit me një vendim të prerë. Dhe pasaj ka reagime që edhe ata të cilët kanë shkelur ligjin, duan të jenë në listën e kandidatëve për ligjvënës dhe hipokrizia shfaqet këtu.
si tek aktor të shëshri civile, ashtu dhe të subjektet politike, që në fakt nuk e bëjnë atë që ata thonë, apo atë për cilën ata dhe ndoshta kam pasur kauz politike, por që del të jetë e rrejshme. Partia Demokratike e Kosovës gjithkohën dhe anatimimin që i bëhet. Sepse lista e rrimë këmbjes doli të ketë më së paku nga ta në më sfore, një person të vetëm që ka pasur një vendim gjykate. Gjitha partive të tjera, sepse numri më i madh i tyre ishte tek partitë të tjera, numri më i vogël i atyre që kam pasur një vendim gjykate ishte në PDK. Ndërkohë që PDK-ja edhe në mandatin e kaluar ka garuar me një listë të pastër, madje edhe pa akt akuza. Jo me vendime, pa akt akuza. Këto janë standarde, këto janë procese që Partia Demokratike e Kosovës i ka zhvilluar, i ka adresuar korrupsionin e mbrojtshëm. Kryetari Veseli jo vetëm që është zëtuar. Më tregoni për një subjekt politik që ka adresuar problematika të tilla për mbrenda partijake. Jo, por çfarë bëjnë? Në fakt vetëm mbledhin dhe listat e tyre përfaqësojnë një mishmash, nuk e di, lloj-lloj vlerash, nuk jam kundër vlerave, por vetëm dua të them hipokrizinë atyre të cilët nëse aborrin e tyre nuk e marrin të pastër dhe të drejtë, si mund ta qeverisin Kosovën. Qytetari duhet të reflektojë për këtë pikë. Kemi kaluar me nëntat nëse. Në fakt, vetëm një plotësim, sepse ironia kryesore është si mundet dikush të jetë model për qeverisje dhe për të bërë ligje kur vetë ka shkelur ligjin. Kjo është, cili është modeli për fëmijët dhe të rritë që nesër dëshirojnë të hynë në procese publike. Si mundet ai të harrojë kushtetueshmërinë e një vendi kur vetë ka shkelur kushtetutën? Që kjo është pikpyetja që duhet bëhet pa dallim partije politike, në kuptimin civil dhe kuptimin politik. Për fund kisha pasur dëshirë shkurt, cilën është pika më e fortë që mendon profesoresha Ismaili dhe profesoresha Hoxha të avancojnë, të shtynë përpara para elektoratit pas zgjedhjes në kuvend të Kosovës. Pa marrë parasysh pozicioni. E kuptoj. E kuptojmë. Ne do të merremi me gjitha pasojat e pandemisë në çdo sektor, sepse ka vrimë, ka shumë çka për të riparuar. Ajo çfarë ne garojmë tani më dhe shohim shumë qenësore është të rrimë këmbim në radhë të parë dashurinë e qytetarit për shtetin, për shoqërinë dhe për njëri tjetrin, sepse mendojmë se ka një çarje të madhe në këtë segment dhe të vazhdojmë tutje pasaj me reformimin. Më falni, me rrimë këmbje në sektorin ekonomik. Për mes plan programi që ka shpallosur Bedri Hamza në sektorin shëndetësisë Urani Ismaili dhe kështu si me thonë, përgjegjës të caktuar të sektorit të caktuar, sepse rrimëkëmbja është fjala kyçe jo vetëm për qeverisjen e ardhshme të Partisë Demokratike të Kosovës, por të çdo qeveri e sot kudo në botë. Nuk e di se ku e kanë mendjen partitë e tjera politike, por se rrimëkëmbja do duhet të ishte angazhimi ynë person, 24/7, në çdo dikaster që është prekur nga pandemia. Faleminderit. Me që po e plëcoj besën se mos të përsëritem, në fakt ne kemi një program që e thash është korniza jonë e veprimit, dhe në atë korniz të veprimit se cili prej nesh që qëtë mëlmesa dashurie në atë se qëfar bën dhe qëfar përfacon, mendoj që rezultatet nuk do të mungojnë. E ky kapital, e thash, disa herë sot këtu nuk mungon brenda Partisë Demokratike. Fakt ne kemi njerëz që kanë profilet e caktuara për ato shtyllat e caktuara programore dhe ky kapital njerëzor është garanti kryesor që siguron rezultatin që do të vi tutje. Po, ndoshta tinglon klishe dhe idealiste, po në fakt unë besoj që dashnia për këtë vend duhet të rimë këmbët pajtonë plotësisht, është bazamenti nëse ne dëshirojmë. Kërë njështë të dëshmuar po, dhe me integritet. Dhe bazamenti i cili duhet ta rikthej idejën për vendin, për kacin dhe për kujtesën kolektive, rrugtimin tonë që e kemi pasur të përbashkët, pavarësisht ngjyrime dhe bindjeve, çfarë do të qofshin ato, qoftë të para luftës ose të pas luftës, për të qenë një projekt kombëtar se çka përfaqëson Kosova, cila është historia e saj e re dhe pse duhet të rinj që lindin në Kosovën e pas luftës ta jetësojnë atë tutje, atë tregim, atë rrëfim dhe ta shtyjnë shtetin e Kosovës përpara. Nëse ne nuk arrijmë pavarësisht dimensioneve të jetës së përditshme, qofshin ato ekonomike, qofshin shëndetësore. Nëse ne nuk arrim që përpjekjet tona për shtetin e Kosovës t'i portretizojmë tek të rinjët dhe ky rrëfim të bardhët nga këto gjenerata në gjenerata të tjera dhe të çndrohet në krenari kolektive, unë mendoj që ne gjithë llojet e tjera të rrimëkëmbjes do të jenë aspekti nevojave ekzistenciale dhe ne nuk kemi më mri me lartësu shtetin ton aty
ku duhet dhe si duhet. Një fjali të fundit, sepse shtetë e rëndësishme, nga që kemi folur për RMK-n, RMK-n ja emisis me Shtetet e Bashkuara Amerikës është kryefjala angazhime e tona, sepse kjo është shumë e rëndësishme për ne si shoqëri dhe si shtetë. Shikoj se të ndëruar, ishëm dy kandidata ka Partia Demokratike të Kosovës, Eliza Hoxha dhe Besa Ismaili, që konkurojnë për zgjedhjet nacionale të 14 shkurtit. Faleminderit për vëmendje, mirëmbrëmje, shihemi në emisionin e radhës.